vetëm ty të përulem, vetëm ty dorëzoj çdo gjë, që të dua me gjithë zemër, si Maria, o Jezus. Sa mo tebi da se klanjam, samo tebi predam sve, da te ljubim srcem cijelim, kao Marija Isuse. Samo tebi da se klanjam, samo tebi predam sve, da te ljubim srcem cijelim, kao Marija Isuse. Paqja dhe gëzimi i Zotit Jezus shumë të dashur vëllezër e motra qofshin me të gjithë ju. Me të vërtet, kur mblidhemi në emër të Jezusit Zot, ka paqe dhe gëzim. Paqe dhe gëzim që përhapin. Dëshirojmë që në emër të Jezusit Zot, që është në mesin ton, të lusim së bashku lutjen Engjëll i Zotit dhe Rozaren e Shenjtë. Jemi të mbledhur në emër të Krishtit dhe vetë Jezusi na ka siguruar se ku 2 ose 3 janë të bashkuar në emrin e Tij, ai gjendet gjithmonë në mesin e tyre. Prandaj ne kemi të siguruar praninë e Krishtit në mesin ton e dëshirojmë që me këtë siguri, me këtë bekim të jashtëzakonshëm, të lusim së bashku këtë lutje. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Engjëlli i Zotit ju fal zojës Mari. E ajo ngjizi për virtyt të Shpirtit Shenjtë. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Ja shërbëtorja e hyjt, U bëf me mua si është fjala jote. të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. E fjala u bën njeri, E banoj ndër ne. të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lutu për ne, o shenjtja nën e hyjt. Të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi, hirin tënd po të lutemi o Zot, ndikoje në shpirtin ton, që sikurse në lajmërimin e engjëllit na i zbulove mishërimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryq të tij, na udhëhiq në lavdinë e ringjalljes, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. për shpirtrat e purgatorit. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt,
ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona, si I falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga I keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes sonë. Amen. Jepua o Zot pushimin e pasosur, E ushtrit drita pa mbaruar. pushofshin në pace. Amen. O shpirt shenjt, dhe zbrit mbi ne, e prej qiellit derdh mbi ne, rrezet tua plot me dritë, eja o atë për nevojtar, eja ti në dhanti bujar, eja ti që mendjet shndrit, ti ngushtica ngushëllim bjen, ti ndër zemra si mik vjen, të lodhën një të rishta sforcon, në munde djerës ti e pushim, në vape lufti e freskim, lotët ti tërë zemrat ngushëllon, dritë hynore plot shenjtëri, na I shndrit mendjet në dashuri, ndize flakën ty shpreson, ku si e ti gjithë shka dështon, natyrt njeriu gjës qëndron, që t'jetë shenjtë si ti don, njollat hiq dan nga t'pastro, në shpirtra tan hire t'rigo, varët e mëkatit na I shëro, çka është e brisht këndshëm lako, çka është e ftohtë me flak rretho, çka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtatë dhanti që aq dëshirojmë, mundin ton ti na I shpërble, në mëkat të vdesim ti mos na lër, bëj me ty na mshim të gëzojmë. Amen. Aleluja. Besoj në hyn, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e tij, një të vetmin Zotin ton, I cili u zon për virtyt të shpirtit shenjt, u lind prej Virgjërës Mari, pësoi mundimet nën Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiqe u varros, zbriti në ferr, të tretën ditë u ngjall së vdekurit, u ngjit në qiell, rrinë të djathtë të hyjt, ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vijë për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Të dashur vëllezër e motra, asnjë prej jush sot nuk është rastësisht në këtë rozare, por është sepse e ka thirrur Zoti. Nëpërmjet një ftese ti ke marrë një ftesë nga dikush dhe je në këtë rozare. Je këtu sepse të do Zoti këtu. Prandaj ji I lumtur. E falenderoj Zotin me gjithë zemër për secilin prej jush që është I pranishëm e po merr pjesë në këtë rozare të shenjtë. Me besim t'i paraqesim njetet tona të gjithë. E nëse kemi të afërm, miq e dashamirë, t'i ftojmë të marrin pjesë me thjeshtësi e me përvojtëri në këtë rozare të shenjtë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona, si I falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga I keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na shtojë fenë, të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashën e fill të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcojë shpresën. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë,
dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes sonë. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë e jetës. Amen. qof lavdëruar e nderuar Zoja e bekuar nëna e hyjt. E zën pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusim, na I fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, Lutu për ne. dërgo Zot, Apostujt të shenjtë në kishën tënde. o provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty. Në misterin e parë të mundimit të mendojmë se Jezusi duke u lutur në kopshtin e Gjetsemanit u djersit gjak. U tha, shpirtin ma kaploi një trishtim që më çon në vdekje. Qëndroni këtu dhe rini zgjuar me mua. Ati im, nëse është e mundur, largoje prej meje këtë kelk mundimesh. Megjithatë, le të bëhet jo si dua unë, por si do ti. Vëllezër e motra, kam një dëshmi për të gjithë ju të bukur, që sigurisht ju nxit të luteni me gëzim, të përqafoni lutjen, të zgjidhni lutjen me gëzim. Sigurisht, kur meditojmë në këtë mister të parë të mundimit, Jezusin që djersitet gjak, nga mendimet e tmerrshme, nga stresi I mbar njerëzimit që bie mbi trupin e tij, Jezu Krishti djersitet gjak. Në një mënyrë mistike, vëllezër e motra, edhe sot Jezusi djersitet gjak. Ti mund të pyesësh përse? Sa shpirtra kanë krijuar varësin nga bigjozi, lënë fëmijët e tyre pa bukë, lënë të varfrit pa bukë dhe lozin bigjoz. Shpenzojnë parat, mundin dhe djersën e tyre. Shndërojnë bekimin në mallkim, e sit mos djersitet gjak Jezusi. Jo më larg se dje pata fatin bekimin të bashkëbisedoj me një vlla, I cili më tha, që kur kam filluar të lutem këtu me ju, përveç se kam lënë duhanin, kam lënë edhe bigjozin. Kuptova se bigjozi është mëkat, ndërsa lutesha me ju. Kuptova se nëpërmjet bigjozit po jap paratë e mia djallit. Dhe mora vendim, thot, të palekundshëm me forcën e Shpirtit Shenjtë, që më të mos loz bigjoz. Sa bekim, vëllezër e motra. Sa bekim që po përhapet. T'ja lehtësojmë Jezusit këto mundime. Jezu Krishti, ndërsa djersitet gjak, ndërsa I lutet Atit për ne, për shpëtimin e mbar njerëzimit, ai djersitet gjak. T'ja fshim këto djers me sjelljen tonë të mirë, me zgjedhje të shenjta. Ti mundesh të zgjedhësh sot diçka të bukur për Zotin. Amen. Ati ynë, që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona, si I falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga I keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë
dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na I hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë në jetës. Amen. qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar nëna e hyj. E zën pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusim, na I fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, Lutu për ne, dërgo Zot, apostujt të shenjtë në kishën tënde. o provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty. Në misterin e dytë të mundimit të mendojmë Jezusin që e lidhin dhe e rahin në obor të Pilatit. Pilati, duke dashur të kënaqë turmën, u alëshoi Barabën, kurse Jezusin, pasi e frushkulloi, u dha ta kryqëzojnë. Vëllezër e motra, Jezusi nuk ka ardhur që të heqë kënaqësitë e jetës, që të na mbyll, të na ndryll. Jezusi ka ardhur që të shenjtëroj jetën tonë, të na bëj të lumtur, por të na bëj të lumtur me të vërtetë. Prandaj, përgëzohem për të gjitha ato vëllezër e motra që e di se janë me pushime, janë në plazh, në mal o diku tjetër, persona që janë nëpër spitale, të moshuar, shose edhe nana Dila është në lutje me bashkëshortin e vet, me familjarët e vet. Vëllezër e motra, është një bekim i madh se aty ku ndodheni, ju po bashkoheni në lutje. Sa hir i madh që mendoni për Zotin, për këtë Zot që na do kaq pafundësisht, e që ka dëshirë që ne të jemi të lumtur e të jemi të bashkuar. Amen. Aty në qenë në qiell, u shenjtëroft emrit, art mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na I fal fajet tona, si I falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim,
por na liron nga I keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja e bekuar nëna I hyjt. Zën pa mëkat të rrjedhshëm, o Jezus im, na I fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, Lutu për ne, dërgo Zot, apostoj të shenjtë në kishën tënde. o provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të mundimit të mendojmë Jezusin të kurorzuar me ferra. Ushtarët e shtin Jezusin brenda pallatit, e veshën me mantel të kuq, dhe në krye I vun një kuror të gërshetuar me ferra. Atëherë filluan ta përshëndesin, të falemi mbreti judenjve, dhe I binin kres me kallam, e pështynin dhe duke u gjënjëzuar para tij, kinse e nderonin. Vëllezër e motra, ne po meditojmë mbi mundimet e Krishtit, mbi kurorzimin me ferra të Jezusit në këtë vjetshe. E po shoh se gjatë kësaj ruzareje paka shumë janë përfshirë rreth 80 familje, persona nga gjithë bota, besimtarë nga gjithë bota. Dëshiroj t'ju them diçka të mrekullueshme, vëllezër e motra. Nëse ne dëshmojmë dashurinë e Krishtit, gëzimin e Krishtit, ta dini se kjo është diçka ngjitse. Mbajeni mend prej meje, më shumë se sa pandemia, do të përhapet dashuria e Krishtit nëpërmjet nesh. E nëse sot jemi rreth 80 vet ose më shumë se 80 vet, shumë shpejt do të jemi 800, sepse gjithë secili prej nesh, me dashurinë e Krishtit, me gëzimin e Krishtit, me paqen e Krishtit,
do të tërheq shumë shpirtrat e tjerë. Prandaj nga 80 do të bëhemi brenda pak ditëve 800, sepse gjërat e bukura vëllezër e motra përhapen, gjërat e bukura shpirtrat i nuhasin. Çdo njeri kërkon lumturinë e vërtet, kërkon gëzimin e vërtet, kërkon paqen e vërtet. E kjo paqe na vjen prej Krishtit. Këtë paqe ne e kemi dhe duam që mbar njerëzimi të bie në paqe. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bjerë në të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyt, luto për ne mëkatarët, tashmë në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tashmë për gjithmonë në jetës. Amen. qoft lavdëruar e nderuar Zoja e bekuar nëna e hyt. E zën pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna e Jeruzalemit të ri, Luto për ne, dërgo Zot, o posti të shenjtë në kishën tënde, o provani hyjnore. besoj plotësisht në ty. Në misterin e 4 të mundimit të mendojmë Jezusin që me kryq në krah ngjitet në malin e Kalvarit. Pasi e vunë në lojë, ja hoqën mantelin e kuq, ja veshën petkat e tija dhe e qitën për jashta për ta kryqëzuar. Ushtarët e detyruan një kalimtar që po kthehej nga fusha, Simonin prej Cirenës, të mbart kryqin e Jezusit. Një ditë, vëllezër e motra, kanë ftuar një të ri që të vinte 19 vjeçar,
që të vinte të shtunash në lutje tek ne. Dhe ky i ri ishte shumë i mërzitur, kishte shumë shqetësime, ishte i mbyllur, nuk komunikonte me të tjerët, as me prindrit e vet, as me vëllezërit. Kur mërzitej, rrinte gjithmonë i mërzitur dhe dilte shpatit të malit, si i braktisur, si delet pa bari. Dhe një ditë vjen takohet me ne dhe thot sa bukur, këtu njerëzit bisedojnë, komunikojnë, flasin për problemet e tyre, diskutojnë për gjërat e bukura, dhe që nga ajo ditë, ky i ri vendosi të frekuentoj grupin ton. Dhe e dini se gjëja më e bukur, se ky i ri gjente ngushëllim vetëm në duhan, në hashash, në alkol, e që nga dita, kur ka kontaktuar me ne, ka lënë alkolin, hashashin, duhanin, nga njëherë ka rënë përsëri pa dashje, jo vullnetarisht, por duke ecur në lutje vëllezër e motra, është rritur dhe i ka lënë këto vese. Sot është i lirë. Sot fluturon me Krishtin, vëllezër e motra. Prandaj, ju siguroj se edhe nëse keni familjar që përdorin hashash, drog, Krishti shëron. Krishti ka pushtet të shëroj. Mos kini frikë, t'ja kërkojmë të lumit Jezu Krisht shërimin nëpërmjet gjakut të tij të shenjtë, të shëroj familjarët ta, neve të gjithve, në mënyrë që të përhapim të gjithë së bashku, me gëzim në zemër, aromen e mirë të Krishtit. Amen. Aty në qiell, u shenjtërofte emri, art mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën ton të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bjem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti i barkut tant Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti i barkut tant Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti i barkut tant Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti i barkut tant Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti i barkut tant Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti i barkut tant Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti i barkut tant Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti i barkut tant Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët,
tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. qoftë lavdëruar dhe nderuar zoja bekuar nëna i hyjt. Zën pa mëkat të rrjedhshëm, o Jezus im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, Lutu për ne, dërgo o Zot, apostoj të shenjtë në kishën tënde. o provani hyjnore. Besoj plotësisht në ty. Në misterin e pestë të mundimit, të mendojmë Jezusin që vdesi gozhduar në kryq në mal të Kalvarit. Jezusi, kur pa nënën e vet dhe pranë saj nxënësin që e donte, i tha nënës: "Grua, çe yt bir." Mandej i tha nxënësit: "Çe nëna jote." Kametje, aty ishte një enë plot me uthull. Posa e kërkoi uthullën, tha: "Gjithçka u krye." Uli kryet, e dha shpirt. Vëllezër e motra, ndërsa meditojmë vdekjen e Jezu Krishtit në kryq për shpëtimin ton, vdekjen e Krishtit në kryq për mbar njerëzimin, me të vërtet nuk kemi gjë tjetër për të thënë përveç se faleminderit. Krishti, vëllezër e motra, nuk na kërkon asgjë. Nuk do asgjë prej nesh. Nuk kërkon të bëjmë asgjë. E vetmja gjë që ai kërkon është, e vetmja gjë që ai dëshiron, e vetmja gjë që i pëlqen shumë për ne, ose mund të themi gjëja kryesore që Jezusi dëshiron prej nesh, është që t'i hapim zemrat tona. Sepse dashuria e Jezusit, vëllezër e motra, për ne është falas. Çdo gjë Jezusi e ka bërë falas. Prandaj edhe në lutje, edhe lutja është falas, vëllezër e motra. Ne lutemi së bashku, nuk shpenzojmë asgjë, çdo gjë është falas. Mjafton që këto zemra t'i hapim ndaj dashurisë së Krishtit, që është falas për ne. Na dhurohet falas. Të mendojmë gjatë kësaj dite, falas. Ti themi Jezusit: "Faleminderit Zot Jezus, gjithçka e bëre falas për mua. Ke vdekur në kryq, falas për mua. Ke dhuruar jetën tënde për mua dhe e ke bërë falas. Ma ke shëruar zemrën, falas. S'ke kërkuar asgjë prej meje, e ma ke shëruar shpirtin, falas." O Zot, faleminderit se je dhuruar për ne. Faleminderit se na shëron. Faleminderit se vepra jote shëruese vazhdon çdo ditë në mesin ton. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina, na i hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë,
dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar, nëna e hyjt. E zën pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusim, na I fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, Lutu për ne. dërgo Zot, Apostujt të shenjtë në kishën tënde. o provani hyjnore, Besoj plotësisht në ty. të falemi mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta ëmbëlsimi e shpresa jon, të falemi ty të thërasim, ne të shkretët, bitë e Evës, që po fshajmë, po gjëmojmë, e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, deh pra pajtoria jon, ata sy të mëshirshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie na e kallëzo, o e dhimbshmja, o e buta, o e ëmbla, Virgjëra Mari. Amen. Një ati ynë të falimi Mari dhe lavdiatit në nder të Trinisë së Shenjtë, sipas njetit të shenjtit atë pap, për lirim e shërim të secilit prej nesh dhe për nevojat e kishës. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, ne I fal fajet tona si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bjerë në të ndim, por na liron nga I keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe I bekuar fryti I barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. të dashur vëllezër e motra, dëshiroj t'ju kujtoj se në fundin e kësaj rozare kam dëshirë të lus bashkë me ju litanit e emrit të shenjtë të Krishtit.
sepse emri i Krishtit ka pushtet mbi magjit, mbi magjistarët, mbi shërbëtorët e djallit, mbi djallin, mbi sëmundjet e trupit e të shpirtit. Duam së bashku të kërkojmë lirim e shërim. E nëpërmjet këtyre litanive, vëllezër e motra, ju ftoj përzemërsisht që të keni një forcë shpirtërore të bini mohit fallxoreve, atyre që shohin fatin, atyre që shohin dorën, filxhanin, atyre që përdorin nuska, atyre që përdorin patkojnë e kalit, të gjitha objektet e besimeve të rrejshme, supersticioze. Në emër të Jezusit Zot lirohuni, vëllezër e motra. Unë shpall lirim e shërim për të gjithë ju, e nëpërmjet jush shpall lirim e shërim për të gjithë personat që do të takoni. Ndihmoni njerëzit, mos të shpenzojnë para tek fallxorët, mos ta vendosin besimin tek fallxorët, por t'ju largohen, e Zoti past mëshirë për të gjithë ata që bëjnë praktika të errta. Zoti i liroft me gjakun e tij të shenjtë. O Zot ki mëshirë, o Krisht ki mëshirë, o Zot ki mëshirë, o Jezus ndjena ne, o Jezus dëgjona ne, ati prej qiellit Zot, biri shpërblyesi botës Zot, shpirti shenjtë Zot, shenjtja trininja i vetmi Zot, Jezus biri i Zotit të gjallë, Jezus shkëlqimi i Atit, Jezus qartësia e dritës së amshueshme, Jezus mbret lumturie, Jezus diell drejtësie, Jezus biri Virgjërës Mari, Jezus i dashur, Jezus i bukur, Jezus Zot i fuqishëm, Jezus ati shekullit të ardhshëm, Jezus engjëll i këshillit të mirë, Jezus tet i durueshëm, Jezus tet i dëgjueshëm, Jezus zemërbut dhe i përvuajtur, Jezus dashurues i pastërtisë, Jezus dashuruesi ynë, Jezus Zot i paqes, Jezus dhënës i jetës, Jezus shembull virtytesh, Jezus zelltari i shpirtrave tan, Jezus Zot i ynë, Jezus streha jon, Jezus ati skamnorve, Jezus thesari besimtarve, Jezus bariu i mirë, Jezus drita e vërtet, Jezus ditoria e amshueshme, Jezus mirësia e pa kufi, Jezus gëzimi e engjëjve, Jezus mbreti patriarkëve, Jezus mësuesi i apostujve, Jezus dietari ungjilltarve, Jezus forca e martirëve, Jezus drita e rrëfyesve, Jezus pastërtia e virgjëreshave, Jezus kurora e të gjithë shenjtërve, të jesh i mëshirshëm, na fal ne o Jezus, të jesh i mëshirshëm, na ndjej ne o Jezus. Tani të përsërisim së bashku, na liro o Jezus. Hidhni patkojt e kalit, hidhni gjanat objekteve të rrejshme, që nuk ju kanë dhënë, gjanat që nuk ju mëson kisha, gjithë qka që nuk ju mëson kisha, gjithë qka që nuk e mëson Biblia, nuk vjen prej Zotit. Prej çdo të keqeje, prej katastrofave natyrore, prej luftrave ndërkombëtare, prej çdo epidemie,
Jezus. prej zisë së bukës, Na liro Jezus. prej shpirtit të vetvrasjes, Na liro Jezus. prej shpirtit të fallit të magjisë, Na liro Jezus. prej shpirtit që shkakton aborte, Na liro Jezus. prej besimeve të rrejshme, Na liro Jezus. prej çdo fiksimi, Na liro Jezus. prej vdekjes së papritur, Na liro Jezus. prej shpirtit të drogës, Na liro Jezus. prej hidhërimit tënd, Na liro Jezus. prej shpirtit të fllihshtisë, Na liro Jezus. prej vdekjes së përjetshme, Na liro Jezus. prej pakujdesisë ndaj frymëzimeve të tua, Na liro Jezus. për fshehtësinë të mbyllurit tënd, Na liro Jezus. për lindjen tënde, Na liro Jezus. për fëmijërinë tënde, Na liro Jezus. për jetën hyjnore tënden, Na liro Jezus. për orvatjet e tua, Na liro Jezus. për agoninë dhe mundimet e tua, Na liro Jezus. për kryqin dhe vetmin tënde, Na liro Jezus. për grahmat e tua, Na liro Jezus. për vdekjen dhe varrimin tënd, Na liro Jezus. për të ngjallurit tënd, Na liro Jezus. për të ngjiturit tënd në qiell, Na liro Jezus. për themelimin e Eukaristisë së shenjtë, Na liro Jezus. për gëzimet e tua, Na liro Jezus. për lumturinë tënde, Na liro Jezus. o qengji Zoti që shlyen mëkatet e botës, Na fal ne o Jezus. o qengji Zoti që shlyen mëkatet e botës, Dëgjona ne o Jezus. o qengji Zoti që shlyen mëkatet e botës, I mëshirë për ne o Jezus. Jezus ndjena ne, Jezus dëgjona ne. të lutemi, o Zot Jezu Krishti që the lypnje do t'ju jepet, trokitnje do t'ju çelet, na jep po të lutemi, dashurinë tënde hyjnore, që të dua me gjithë zemër, gojë dhe vepër, e mos të prajm kurrë, duke të lavdëruar. O Zot, bëj që të kemi si frikën, po ashtu edhe dashurinë e përhershme të emrit tënd, sepse ti kur s'pushon, duke i drejtuar ata që i forcon në dashurinë tënde të shenjtë, që jeton dhe mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Zemra e Krishtit Zotit ton, Dhe që ty të duam gjithmonë. zemra Zojës nënës son, Qofti shëlbimi jon. nëna e Jeruzalemit të ri, Lutu për ne. dërgo Zot, Apostlit të shenjtë në kishën tënde. o provani hyjnore, Besoj plotësisht në ty. na bekoft hyj i gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo keqeje, e na përcjellt në jetën e pasosur. Amen. Le ta bekojmë Zotin. Falenderoj ty. Dashurin tënde, me paqen tënde, Jezus mbushe jetën time. Me dashurin tënde, me paqen tënde, Jezus mbushe jetën time. Me gjithë zemër, e unë do t'adhuroj me gjithë forcën, e unë do t'adhuroj me gjithë mendje, je Zoti. Me dashurin tënde, paqen tënde, Jezus mbushe jetën e time. Së bashku, me dashurin tënde, me paqen tënde, Jezus mbushe jetën e time. E unë do t'a kërkoj fytyrën tënde, fytyrën e Zotit, vëllezër e motra,
e unë do ta kërkoj fytyrën tënde, e unë do ta kërkoj me gjithë mendje, e unë do ta kërkoj me gjithë forcën. Ti je Zoti, ti je hyi, je Zoti. Me dashurin tënde, me paqen tënde, Jezus mbushe jetën time. Me dashurin tënde, me paqen tënde, Jezus mbushe jetën time. Të dashur vëllezër e motra, ju ndihmoft lutja të gjithëve, ju pres me gëzim përsëri në orën 15 sot për të lutur së bashku kurorëzën e mëshirës hyjnore, duke nderuar kështu mëshirën e Zotit për secilin prej nesh e përmbar njerëzimin, e përsëri në lutjen e mbrëmësores në orën 18:30. E falenderoj Zotin për të gjithë ata që ndjekin lutjet këtu nëpërmjet Messengerit, nëpërmjet Instagramit, dhe për ata që nuk kanë mundësi nëpërmjet këtyre instrumenteve i transmetojmë pastaj videot, të gjitha videot e lutjeve në YouTube. Prandaj edhe ju ftojmë që të përhapni regjistrimin në kanalin tim YouTube. Dhe të gjitha ata që nuk mund të më bëjnë kërkesa për miqësi në profilin e Facebookut, mund të antarësohen në grupin ton të lutjeve, në grupin publik që quhet Pash Jeruzalemin e Ri, dhe për të gjithë ata që duan të hynë më thellë në lutje, mund të lidhen me grupin ton privat që quhet përsëri edhe ai Pash Jeruzalemin e Ri nëpërmjet një programi që quhet Line. Zoti ju bekoft të gjithëve, vëllezër e motra, ju presim me gëzim në momente tjera të lutjes. Qof lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.